Ekipi i Elbasanit për hir vërtetës ka bërë një nga kampionatet më të bukura të kohës fundit. Për një periudhë kaq të shkurtër, Elbasani pretendoi deri në sekondën e fundit për të marrë titull kampion. Por në futboll ndodh diçka. Unë dhe gjithë simpatizuesit e Elbasanit janë të kënaqur me ekipin aktual. Por shtrohet pyetja, si do vazhdoj ekipi? Çfarë do bëj? Do shesi apo do blej? Kjo është një tabu që të gjithë ekipet e vendosin në momentin e fundit. Si gjithë ekipet e botës, edhe Elbasani është në këtë rrugë të drejtë. Ka bërë shitje, por ka bërë dhe blerje tepër cilësore. Kjo nuk na frikson. Nuk na frikson fare sepse ekipi, menaxhuesit e ekipit po dinë të bëjnë zgjedhje të mrekullueshme. Janë nëpër Europë, kanë marrë kontakte me lojtarë cilësor, duke nga portieri, nga mbrojtja dhe nga sulmi. Kjo tregon që Elbasani do të pretendojë seriozisht. Për Kupat e Europës, si mendoni që mund të dalë? Për Kupat e Europës, kjo është një cikël tjetër. Elbasani është shumë optimist. Pret me pa durim shortin, e pret ekipi, e pret stafi, po e presin edhe gjithë simpatizuesit kudo që janë. Dhe mendoj që një short i mirë, por i gjatë do dimit, jemi shumë koshent. Të gjithë ekipet në short janë të rrezikshme. Ne do bëjmë të pamundurën dhe pa të mirën do bëjmë. Ndërkohë për sezonin e ardhshëm, mendoni që të jetë sërish një ekip pretendent? As nuk diskutohet. Elbasani për një periudhë kaq shkurtër pretendoi për marrë titullin kampion dhe tashti e kupton mirë shumë se çdo të bësh kampion. Që të bësh kampion do të thotë të mos humbasësh asnjë ndeshje. Të bësh kampion do të thotë të vlerësosh çdo ndeshje si ndeshjen e parë. Dhe këtë mësim Elbasani e pësoi dhe tashti nuk ka më pësime, por ka vetëm vlerësime. Unë mendoj, si ish futbollist, si tifoz i këtij vendi tem ku jam lindë dhe arrit, që presidenta e Elbasanit do të bëjë pamundën që Elbasani ta kthejë kampion.